Lidhja socialdemokrate e Maqedonisë publikimin e materialeve kompromituese për qeverisjen e kryeministrit Gruevski e vazhdoi sot nga qyteti i Manastirit. Në fokus të materialeve të publikuara gjatë ditës së sotme ishte, siç pretendohet, puna korruptuese e kreut të komunës së Manastirit Vladimir Talevski, paregullësisë zgjedhore, trysnia ndaj ndërmarrjeve private si dhe punësimi partiak. Në konferencën e sotme për shtyp po ashtu u publikuan edhe bisedat të ministrave Jankulovska dhe Stavrevski, lidhur me marrëveshjen të cilën e ka bërë kryetari i komunës Talevski me ndërmarrjen transportuese Transkop për transportin e nxënësve dhe e cila sipas bashkëbiseduesve është skandaloze. Në mesin e bisedave kishte edhe tatilla me anë të cilave, siç tha kryetari i organizatës komunale të LSDM-s në Manastir Vasko Kovacevski, vërtetohet fakti se qëllimi i komisionit për verifikimin e fakteve nuk është që të pastrohen padrejtësitë nga e kaluara, por të sankcionojnë ata që i pengojnë pushtetit. I mënjeshëm ka qenë edhe reagimi i partisë së kryeministrit Nikola Gruevski VMRO DPMNE-s, e cila me anë të një reagimi me shkrim ka ripërsëritur qendrimin e saj se opozita vazhdon me skenarin për destabilizim, me çka i dëmton interesat e Maqedonisë dhe të qytetarëve. Sot materialet e tyre të fabrikuara i prezantuan nga qyteti i Manastirit, qytet ky që më së shumti ka vuajtur në kohrat e LSDM-s. LSDM-ja i demonstroi politikat e saj fatale kur me aferen me kursimorin tat u vodhën 60 milion euro nga rreth 13.000 qytetarë dhe lanë qytetarët pa kurfar perspektive, thuhet në reagimin me shkrim të VMRO DPMNE-s duke e porositur me këtë rast opozitën se qytetarët janë të zgjuar dhe mund të lexojnë në skenarin e tyre. Në anën tjetër, Komisioneri i Bashkimit Evropian për politika të fqinësore dhe zgjerim me anë të një letër ka vlerësuar lart kontributin, siç thot, konstruktiv të kreut të BDI-s Ali Ahmetit në zgjidhjen e krizës politike të Maqedonisë. Hën po ashtu vlerëson se Bashkimi Evropian ka vullnet që t'i përkrah përpjekjet e partive në këtë proces, duke shtuar se janë në parapar kontakte në ditët në vim midis bashkëbiseduesve nga dy partitë kryesore të Maqedonisë dhe disa antar të Parlamentit Evropian. Shpresoj që do të zhvillohen diskutime konstruktive të cilat do të mund të ofrojnë përparim, thuhet në letrën e komisionerit Johannes Han, dërguar kreut të BDI-s Ali Ahmeti.